si një rrugëtim artistik 15 vjet më parë nga Zana Çela, por Festivali Zërave Operistik Marie Kraja nuk do të drejtohet më nga drejtoresha e Teatrit të Operas dhe Baletit, sepse këtë detyrë Çela ja ka besuar sopranos dhe një prej mikeve të saj që në bankat e shkollës Inva Mulës. Festivali Marie Kraja kaloi në drejtimin artistik të një personaliteti kaq të madh siç është Inva Mula, dhe kjo nuk ishte thjesht një zgjedhje, më falni, miqësore, absolutisht, sepse ju e keni ndjek festivalin për gjatë viteve, keni ndjek historinë e tij. Inva ka qenë një ndër figurat artistike që ka dhënë më shumë kontribut në rritjen e këtij festivali. Entuziaste për këtë edicion të 16 të festivalit Marie Kraja, vetë Inva Mula në statusin e drejtoreshës artistike të festivalit, rrëfen se edhe këtë vit do të mbetet i pandryshuar koncepti konkursit. Këtë vit nuk synoj për të prishur formatin, por synoj për të sjell diçka të veçantë që nuk e kanë programet e tjera. Edhe pse unë i thosha një çik gjeografi, jo vetëm cilësi, thonë. Po, gjeografia kërkohet. Dhe keni për ta parë që vërtet ndoshta shumë gjeografi nuk ka, po ka vetëm cilësi. Festivali nis në nëntor, pasi sapo kanë përfunduar për zgjedhjet e konkurrentëve që do të ngjiten në skenë për një titull më të madhin operistik që zhvillohet në Shqipëri e që njihet edhe në skenat europiane.